Shikues të televizionit të Uta, për shëndetje. Jemi së bashku me emisionin Fokus, gjithmonë të shtunave. Nëse spjegojmë se çfarë sjellim në Fokus, ju e dini që ne sjellim ngjarjet aktuale, ne sjellim ato të cilat prekin shoqërinë tonë edhe sjellim ato gjëra të cilat padyshim kanë interes për publikun. Nëse flasim për këtë Fokus të parë të këtij prilli, unë kam kënaqësi të them që jam jashtë studios. Jam jashtë studios sepse siç e kuptoni edhe nga ambienti, jemi në shkollë, jemi në një ambient i cili u dedikohet fëmijëve. U dedikohet fëmijëve dhe atyre nxënësve të cilët janë të veçantë, janë të dashur, janë ata fëmijë të cilët janë të prekur nga autizmi. Data 2 prill shënon ditën e personave me autizëm. Kjo datë u shënua edhe nga shkolla fillore, e cila është në ulqin një ndër shkollat më të mëdha, shkolla Marshall Tito, duke bërë dhurata për fëmijët me autizëm, duke shkuar edhe në vizitë tek qendrat ditore në ulqin, siç është edhe qendra ditore Sirena. Për të kuptuar më shumë, unë do t'ju lënë në shoqërinë një materiali, e më pas do t'jem për të folur në lidhje me gjitha këto dhurata, por jo vetëm, sepse është psikologe klinike e cila do t'na shpjegojë më shumë për punimin e atyre dhuratave, të cilat janë originale. Vetëm pas pak do zbulojmë këtë do t'jemi së bashku. Dy prill, dita botërore autizmit, është vendosur nga Asambleja Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara në vitin 2007, më tepër si një përpjekje për t'i dhënë fund diskriminimit ndaj personave me autizëm. Kjo datë synon të rrisë ndërgjegjësimin lidhur me çrregullimit e spektrit të autizmit dhe përmirësimin e jetës së atyre që jetojnë me autizëm. Vlerësohet se 1% e popullatës globale është autike. Me tollumbace të kaltra në duar, edhe me plot 30 pako të cilat përmbanin dhurata, kështu, nga shkolla fillore Marshall Tito e deri tek qendra ditore Sirena, ishin psikologët e shkollës Marshall Tito dhe asistentët së bashku me nxënësit, por edhe më të vegjlit nga kopështet të tjera të komunës Ulqinit shënuan së bashku këtë ditë. Psikologët e shkollës Marshall Tito së bashku me asistentët edhe me përkrahjen e drejtoreshës dhanë kontributin e tyre dhe siguruan nxënësve me aftësi të kufizuara materialet të ndryshme didaktike dhe mjetë për punë. Materiali didaktik i shërben zhvillimi gjuhësor, për qëndrimit të kujtesës dhe aftësive motorike të fëmijët me koordinim të duarve dhe syve, si dhe zhvillim pamor në lehtësimin e mësimit të shkronjave dhe numrave, të lexuarit dhe të shkruarit. Psikologja e shkollës fillore Marshall Tito, Valona Osmani, u shpreh në emër të shkollës. Në emër të shkollës dhe të drejtoreshës Medina Çoba, përcjell mesazhe sensibilizuese për ndërgjegjësimin e shoqërisë tonë dhe mbar botës që të jemi njerëz human, të dashur dhe të kemi mirë kuptim ndaj fëmijëve me çrregullim të autizmit. Ne si institucion shkollor kemi një numër të konsiderueshëm të fëmijëve me nevoja të veçanta që me ndihmën e mësimdhënësve, asistenteve, stafi pedagogjik psikologjik mundohemi ju të japim ndihmën e nevojshme si fëmijëve, po ashtu dhe prindërve që nxënësit me nevoja të veçanta të ndjekin mësimin e rregullt mësimor. Po ashtu vlen të theksoj që kemi një bashkëpunim mjaft të kënaqshëm dhe me qendrën ditore Sirena, ku një pjesë e nxënësve përveç se janë në shkollën tonë që ndjekin mësimin e rregullt, po ashtu ndjekin dhe seancat terapeutike në qendër. Ne si shkollë, po ashtu nxënësve, ju kemi siguruar dhe mjaft materiale didaktike, mjete teknologjike që orën mësimore për ta të jetë sa më atraktive dhe motivuese. Nxënësit po ashtu kanë mundësi që të relaksohen dhe në ekoparkun e shkollës, e cila është hapësirë që ju mundëson të mësojnë, të relaksohen, po ashtu dhe të luajnë në natyrë. Shoqëria jonë ka nevojë për solidaritet, për përkushtim dhe kujdes të veçantë ndaj njerëzve në nevojë. Andaj, ne ju japim mbështetjen e duhur. Ndërsa drejtoresha e qendrës ditore Sirena, Salie Meqikukiq, u shpreh se gjithmonë duhet të ngrihet zëri për të kërkuar sa më shumë të drejta për këta fëmijë. Në qendrën tonë shënojmë ditën për ndërgjegjësimin e autizmit. Me ndërgjegjësim kuptojmë jo vetëm informimin, por pranimin, mbështetjen dhe solidaritetin e këtyre individëve. Shfrytëzoj rastin të bëj thirrje publike të përhershme. Këto fëmijë, veç se janë ndryshe, nuk janë më pak se ne. Përkundrazi, ato neve na kanë pranuar që në ditën e parë, andaj presin të njëjtën gjë nga ne si këmbim. Ne duhet të veprojmë më shumë se sa të flasim mbi autizmin. Ndryshe është të flasim mbi autizmin, ndryshe është ta jetojmë atë çdo ditë të vitit, të jetës.
mirënjohje pa fund për punën e palollur të terapisteve, për gulje dhe respekt për gjithë ato prind që janë të bekuar me fëmijët autik. Shfrytëzoj rastin t'i përshëndes gjithë të pranishmit, po ashtu në veçanti fëmijët të cilët na zbukuruan ditën u bashkangjiten kësaj date të shënuar në qendrën tonë. Ju falenderoj përzemërsisht të gjithëve. Faleminderit. Psikologja klinike e njëherja dhe asistente në shkollën filore Marshall i Tito, Iliriana Haxhibrahimi Resulbegovic, u shpreh për televizionin të UTA se fatkesisht, numri i fëmijëve të prekur nga autizmi, dita ditës është në rritje. Megjithatë nga ana tjetër, vlen të vlerësohet pozitive ndërgjegjësimi në gjithë shoqërinë. Është një eksperiencë ime e cila punoj tash 10 vjet. Mund të them se numri i këtyre fëmijëve çdo vit është në rritje. Para 10 viteve ka qenë numri shumë i vogël. Tash me të vërtetë është goxha në rritje. Është ndoshta ndërgjegjësimi i prindërve më shumë që vetë sjellin në shkolla. Normal, normal, ata thjesht e dojnë, dhe me thonë atë që fëmija tyne të jetë në shkolla. Une edhe si që jam e profesioni dhe me thonë si psikologe, ish një kënjasi shumë e madhe që të punoj me të fëmija dhe me thonë e jak maksimumin tim në këtë punë. Fëmijët u argëtuan së bashku me vjersha, muzik dhe lodra të ndryshme, në të cilat mesazhet ishin të qarta, të gjithë jemi të njëjtë, andaj gjithmonë duhet të falim dashuri. Autizmi nuk është një sëmundje për ata që japin dashurinë e tyre suprime. Është më tepër një sfidë për dashurinë e prindërve dhe njerëzve në përgjithësi. Për Zotin ata janë të përsosur, për sipas imazhit të tij, dita e tyre duhet festuar me gëzim dhe lumturi. Autism changes how our brains grow, so please be patient as you go. Make an effort to see the real me, because my soul is deep as the sea. Autizam znači da me nedostaje to što drugi imaju, ali ja imam to što drugi nemaju. Djecu sa autizmom ne trebamo gledati drugačije. Autizam nije greška u sistemu, već je to novi sistem. My name is Bella, and I'd like to say how autism affects me every day. I may have trouble with how I speak. I can't always say what I mean. It's tough for me to relate to you, but I promise, I still want friends too. Çdo gjë dukej qetë në fillim. Jeta nga një herë na hedh përpara vetes shumë sfida. Sfidat të cilat nga njëherë kemi vështirë të pranojmë. Ndoshta nga fjalët se çfarë thot bota, kemi të vështirë të pranojmë realitetin, pa kuptuar se në vete po lëndojmë një botë tjetër. Një botë pafajshme. Botë e cila ka nevojë për përkujdesje, për dashuri, për shoqërinë e vet. Dhe ne e kuptuam këtë. Duhet. Edhe nuk kam e kenë vetëm. Kam e i pas edhe shokët. Ma mirë për te. Nuk ish vetëm. E di, nuk ish vetëm, se është asi vetëm. Edhe e di që duhet me marë masa. Po ku mu drejtu? E di unë se ku mu drejtu. Autizmi është vetëm një aspekt i jetës së tij. Para së gjithash, ai është një fëmijë. Le ta pranojmë.
Autizmi nuk është zgjidhje, por është pranim. Filloni sot të mendoni ndryshe për autizmin dhe bëhuni mbështetës çdo ditë të vitit. Autizmi, aftësi ndryshe, jo aftësi. Ai të dëgjon, por e ka vështirë të kuptoj. Ndoshta prapa përqendrimit tim në detaje, shihet një talent i jashtëzakonshëm. Edhe pse nuk të shikon, të sheh. Mos e paragjiko atë, ata nuk i paragjikojnë të tjerët. Këto fëmi, me përkushtimin maksimal të prindërve, për kujdesjen tonë, trajtimin e rregull, arrin sukses në jetë. Urnam, Suse. Pse ai djali nuk flet? Ky djali ka jetu në Gjermani edhe flet gjuhën Gjermane. Ai nuk flet Shqip si na. A duhen anë tanë bashkë me jam su gjuhën Shqipe ati? Ha. Hajde. Ne mund të përballemi me gjëra të ndryshme në shoqëri, sjellje të ndryshme. Por ne kemi zemra të mëdha, kemi dashurinë për cilën ata kanë nevojë. Në ndoshta kemi nevoj më tepër për përkrahje dhe mirëkuptim, por me durimin dhe përkushtimin që kemi, ne mund të arrijmë çdo gjë. Pra le të përqendrohemi te ana jonë e fortë, te knejsia që këndon në zemrat tona. Le të ndërtojmë një botë që përqafon në vetë çdo njeri, një botë ku çdo njeri do ndihet i çmuar, i dashur, i vlerësuar pavarësisht gjendjes së tyre. Një botë që të kupton. Ju pat materialin i cili ishte lidhur me aktivitetin e datës 2 prill. Fëmijët u gëzuan edhe festuan së bashku, duhet të festuan sepse kur janë fëmijët, gjithmonë ka fest. Qofshin ato me autizëm, qofshin ato pa autizëm. Ndërsa ato dhurata janë punuar pikërisht nga psikologja klinike, nga Liridona Bushati Kaçaniqi, e cila unë falenderoj që na ka mirëpritur në ambientet e shkollës, në ato vend ku mund të them mirë që nda një pjesë të madhe të ditës. Liridona, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se të gjejmë në ambientin tënd të punës, në një ambient që
edhe përmes rrjeteve sociale, më qenë se jemi në këtë kohë në teknologjisë, kam parë që ti e do edhe mundohesh që çdo herë të sjellësh gjëra të bukura dhe risi. Por nëse nisim nga ajo 2 prilli, për një psikologe, për një asistente, për një nënë dhe zonjë cila merret me këta fëmijë, themi gjatë gjithë kohës, çfarë është në vetë kjo datë? Data 2 prill shënon datën për fëmijë me autizëm, e cila është një datë që shumë e festohet në gjithë botën. Kjo datë është shumë e rëndësishme të japim mesazhe për këta fëmijë, të sensibilizohemi të gjithë, të pranojmë, të ofrojmë dashuri dhe të kuptojmë ata në një mënyrë se si ata e shprehin dashurinë e tyre, sepse ata vërtet mbase nuk e shprehin me fjalë, por ata e shprehin me sy. Tani duhet nis nga ajo. Në gjithë kur kemi qenë ndoshta të ri, kemi pasur ato dëshirat edhe ëndrat tona për studime. Edhe Liridona zgjodhi psikologjinë, tashmë është një profesioniste psikologjisë klinike. Por me vite, ndoshta ndonjëherë rrjedhat të çojnë edhe aty ku nuk e kemi menduar. Sa vite u bën që Liridon je afër këtyre fëmijëve? Gjithsej 10 vite që punoj me këta fëmijë dhe edhe kjo është një nga arsyet kryesore që eksperiencia disa vjeçare më ka shtyrë që të punoj më shumë me këto fëmijë dhe të punoj edhe materialet edukative që punoj me gjithë dashurinë që kam për këta fëmijë. 2 prillin e shënuat pikërisht me këto dhuratë, do të ulemi? Patjetër. Do të ulemi? Sepse tani do të shtrohemi dhe themi bisedës më detajisht në atë se çfarë Liridona punon. Janë disa kuti të bukura, të cilat i përcollet edhe në qendrën ditore Sirena, por edhe tek fëmijët e tjerë. Kutia që mban emrin Smartbox. Smartbox. Do të thotë një kuti e mençur, ëh? Një kuti e mençur. Një kuti e mençur. Si lindi si ide Liridona? Së bashku me drejtoreshën, zonjën Medina Çoba, e cila gjithmonë na mbështet në çdo pikë që ne dëshirojmë të kontribuojmë, të japim çdo punë tonën, e mbështet maksimalisht, e kam patur mbështetjen e saj dhe më një herën që e kam ofruar këtë mendim dhe këtë propozim që të bëjmë disa dhurata për këto fëmijë, e kam patur mbështetjen e saj të më një hershme, gjithashtu edhe të psikologës dhe asistenteve që punojnë me fëmijë të shkollës tonë. Materiale didaktike në Pako i kam punuar për këta fëmijë që t'i kenë sa më të thjeshtë të mësojnë në bazë të argëtimit dhe lojës. Në çdo Pako kam vendosur diku materiale të ndryshme didaktike që të mësojnë sa më thjeshtë në mënyrë argëtuese, siç e thekam më herët. Dhe shpesoj dhe besoj se ka qenë një dhurat shumë e denjt për ta dhe një dhurat që do t'ju vlejë, i vlej pa tjetër, që po. Kjo ide, përveç asaj që u duke dhe më shumë në këto shpërndarjen e dhuratave, ti e ke prezentuar më herët, le të themi është një projekt që ti e ke marrë përsi për të realizuar që më herët se sa në këtë prill këtë vit. Si filloi? Fillove me pak gjëra, le të themi, me ndonjë lojë të vogël, me ndonjë libër të vogël, si nisi edhe si u zgjerua më shumë? Siç e kam më herët duke punuar disa vite eksperiencë me fëmijët, duke parë interesat e tyre dhe duke shikuar se çfarë i intereson atyre më shumë, dhe gjithashtu edhe mungesa e literaturës në gjuhën shqipe, më ka shtyr më shumë që të punoj në këtë drejtim, sepse ne e shohim që kemi materiale shumë në gjuhën maleziese, por nuk kemi shumë në gjuhën shqipe, siç janë pjesa e shkronjave dhe numrave. Kam menduar t'i paraqes këto materiale, por jo në mënyrë të letrës, por në një mënyrë tjetër, që të mund fëmia t'i përdor jo vetëm një herë, por disa herë radhazi, dhe kështu që në bazë të përdorimit të disa herëve, normal ndihmon në përmirësimin e motorikës fine, në zhvillimin, koordinimin e duarve, në shumë benefitet që mund t'i ndihmoj fëmijëve, siç fëmijëve me aftësi të kufizuar edhe fëmijëve tjerë, por gjithashtu edhe fëmijëve me aftësi të kufizuar i ndihmoj shumë. Shohim që ka shumë ngjyra, Liridona, në punimet tuaja ka shumë ngjyra, sepse të gjithë fëmijët, kur qofshin ato me autizëm, apo ato pa autizëm, ne në fillim gjithmonë mësojmë numrat, mësojmë ngjyrat, është e njëjtë apo do ndryshim, le të themi, këto punime tek fëmijët me autizëm dhe tek fëmijët të cilët nuk janë të prekur nga autizmi?
Atëherë çdo gjë që unë punoj e punoj mbas të nevojave të fëmijës. Në rastet të fëmijëve me autizëm, punoj disa materiale që janë më të nga varianti më thjesht, që të mund të përmirësoj, të punoj, të zhvilloj motorikën fine, si që theka, koordinimin e sy duar, koncentrimin, të mbaj përqendrimin, rëndësishme është që të kenë vëmendje. Dhe ne të punoj me ta, të krijojmë atë kontaktin e tyre me sy, të marëm kontaktin me sy. Dhe kam menduar këtë pjesë, sepse mos të punoj këto materiale, sepse janë me ngjitje, dhe ata kanë... Janë edhe lojë, në fakt. Janë lojëra, janë përveç që janë shumë edukative, janë argëtuese, sepse fëmija mund t'i ngjesë, e kanë këtë pjesën e gjitjes këtu, që mund t'i ngjesë dhe t'i vej pra brava. Prindi pa tjetër që ja heq të gjitha dhe i vendosë të gjithë prapë. Të mund t'i ngjesë gjyrat më letë edhe përmes argëtimit. Po, unë zakonisht për fëmijët nga mosha e hershme vendosin në një pako disa materiale që janë të fillim nga më thjeshta, që janë pjesët e trupit, duke fillim pjesët e trupit, mësojnë pjesët e trupit, dalimi i gjinisë, vajzët e djallë, qëfar i përket djallët, veshjet dhe vajzës, gjithashtu edhe ngjyrat, janë shumë të rëndësishme për moshën e hershme, nga mosha 2 vjeçë, sipër, ngjyra gjithashtu, dhe çdo gjë, dhe më thonë madhësitë, dhe kafshët gjithashtu, çdo gjë mbaret e punoj simbas kohës, simbas moshës së fëmijës. Shohim materialet, tani shumica nga prindrit edhe i kanë prekure, sepse ka shumë gata të cilët, ato kujtjet janë edhe të personalizuar, kanë shumë detajet bukura që është një dhurat në të vërtete bukure dhe e vlefshme. Nëse është për dafinën, e shkruan emri aty, ka një fotografi, janë shumë të këndshme. Por shohim që janë të punuara dhe me një kvalitet të mirë. Nuk janë letrat të cilat nështë me një ujë, me në diçka pak mund të prishën. Shihet që kvaliteti i tyre është i mirë dhe mund të ripërsëriten, mund të përdoren për përkohë më të gjatë. Mund të përdoren disa herë, po. Kjo vlenë që të ceket edhe të përmendet. Sa është vështirë të gjeshë, le të themi, në bështetje në aspektin që duhet bëjt diçka, të njësë diçka, por ndoshta si një vend i vogël kemi frikë që t'ja njësim. Mund të ndiseni, qëfar të dëshironi, thjesht është deri, pika kryesore është deri ke vetëbesimi edhe dëshira që do e keni në atë punë. Nëse keni dëshirë të punoni atë punë, atë herën, gjdo herë mund të keni arritje dhe sukses. Nëse nuk e dëshironi një punë që doni të bëjnë dhe thjesht do të bëjnë, sepse do filloj diqka asë mëse propozoj që mos të filloni fare, sepse për ndryshe nuk ka sukses, nuk ka, si të thonë, arritjen në atë punë që e bënë pa dashuri. Dhe kjo është arsyeja që pse shumica e prindërve kanë marrur materialet edukative, sepse e kanë parë që janë të punuar, me të vërtet, jo që është profesioni im, për është një profesion që une me të vërtet e dua dhe e kam e zemër. Dhe kam menduar që të punoj diçka që të jam mundësoj fëmijë të argëtohen në një mënyrë sa më të lehtë, sa më të bukur dhe argëtuese. Deri në cilën moshë, Lirdona, mund të përdoren të gjitha punimet që ti bënë? Deri në moshën 8 vjeçare. Tani kam futur në një paku që kam bërë edhe për moshën nga 6 deri në moshën 8 vjeçare. Sepse ka prindër që shumë që janë të interesuar edhe për mosha me të më dhaja, por gjithashtu edhe nga mosha 2 vjeç. Me gjithë se punoj edhe për fëmijët në mosh pak më të vogël, kartat të cilët ndihmojnë shumë për pjesën e zhvillimit të folurit. Shumë e rëndësishme të punohet në këtë temë. Kur dalim këtu, tek pjesa të folurit, cilat janë problemet më të mëdha që ti ishe përmes edhe punës të përdiqme, por edhe përmes kërkesave që kanë prindrit? Cilat janë kërkesat edhe vështirësit më të mëdha që kanë fëmijet? Është pjesa të folurit, është pjesa koncentrimit? Një nga pikat kryesore dhe që hasin shumë vërtish shtërsi në kohën e fundit është pjesa të folurit. Dhe pjesa të folurit zakonisht... Nuk do vetëm tek fëmijet me autizëm? Jo, në përgjësi. Po, sepse e shohim që në kohën e fundit, jo në kohën e fundit, po është duke u përdorur teknologjia në një masë shumë të madhe. Dhe kjo ndikon negativisht të këpjesat të folurit, të këtëksimi i fjalëve në mënyrë të duhet, dhe pa tjetër që fëmija ka vështirësi, dhe
gjithashtu koha e shumë e lartë, domethënë shumë e gjatë pranë televizorit, pranë telefonit, pranë këtyre teknologjisë, shumë ndikon tek fëmijët. Deri në atë pikë që mund të zhvillohet edhe një autizëm virtual. Dhe kjo është një pasojë shumë e madhe dhe shumë negative që të do të thot lindim të shëndetshëm për gjatë rrugës me gabimet që bëjmë mund të arrim tek një autizëm virtual. Patjetër që po, sepse një kohë kalimi i kohës së gjatë pranë televizorit, diku rreth 3-4 orë para televizorit, është shumë i dëmshëm për fëmijët. Është tepër i dëmshëm për fëmijët dhe ju bëj thirrje të gjithë prindërve, ju lutem sa më pak kohë të kalojnë fëmijët pranë televizorit, sepse vërtet që pastaj zhvillimi jo vetëm i të folurit, koncentrimit dhe shumë vështirësi tjera mund të shihni pastaj ke fëmija juaj dhe nëse merrni masa pastaj mund të jetë shumë vonë. Edhe nëse shihni diçka ndonjë diçka të pazakonte tek fëmija juaj, është shumë më mirë të takoni profesionistët. Në cilën mosh mund të kemi luksin, le të themi, edhe lirin që një fëmije t'ia japim edhe atë telefonin edhe iPadin që le të themi dërkur është ajo mosha që fëmija nuk mund të ketë ndikimin aq të madh nga këto teknologji. Mosha fillimi mosha e foshnjërisë deri në moshën 2 vjeçë 3 është shumë e dëmshme. Nuk duhet të ketë kontakt me sy. Mund të ketë diçka para televizorit, thjesht diçka kohë shumë të shkurtër, por jo të kalojnë disa orë. Dhe gradualisht gjithashtu duhet të jetë shumë mirë të jetë edhe nën përcjelljen e prindrit, edhe atë çfarë shikojnë fëmija. Po. Sepse shohim që përveç se çrregullimit të folurit, vëmendjes, koncentrimit, ne shohim që fëmijët janë edhe pak agresiv, pa. Nuk din t'i shprehin ndjenjat, nuk din t'i të menaxhojnë emocionet. Dhe kjo është, prandaj është shumë e mirë të kontrollojnë atë çfarë shikon fëmija në televizor. Sa është e vështirë më pas ju e thot edhe vetë që ndoshta mund të jetë shumë vonë për të reaguar më pas vë. Po, pa tjetër që mund të jetë e vështirë, por me gjithë se kohën e fundit prindrit kanë filluar të jetë shumë të ndërqeqëm, të kenë shumë informacione të shumëta, sidomos në përpjesën e autizmit. Autizmi më nuk është një tabu, është një temë që është shumë e përfolur dhe shumë mirë që është shumë e përfolur, sepse prindrit kanë filluar tash mbas të informacioneve të shumëta që marrin, të reagojnë dhe të kërkojnë për profesionist. Edhe shumë mirë që kur shohin, siç e ceka më herët, që shohin diçka të pazakonte tek fëmija, të marrin më një herë maska dhe të reagojnë. Kur flasim për gjëra të pazakonta tek fëmija, cilat mund të jenë disa simptoma që një prind mund të dallojë që diçka nuk është normale në sjellje, apo diçka është ndryshe në sjellje nga shokët apo nga fëmijët e tjerë? Që mund të kuptojmë që na duhet një ndihmë nga profesionistët. Po, tek fëmijët mund me njëherën të shikojmë atë bashkëveprimin social, se si reagon me shoqërinë, se si e ka kontaktin me ne, si reagon pas nesh, si nëse e thrasim për shembull emrin në rastin e autizmit, nëse e thrasim në emër nuk reagon ose kontakti me sy shumë një nga simptomat kryesore që mund të vrehet apo thjesht edhe mënyra e të ecurit, mënyra nga pamja fizike mund të dallojmë disa gjëra. Megjithëse prindi është ai që e vren më një herën edhe patjetër që mund të reagojë. Me ushtrime, me terapia, me përkujdes mund të ketë përmirësim? Patjetër që mund të ketë përmirësim, por vetëm duhet të reagojë, të merren të terapi sa më herët. Janë terapi të ndryshme, si terapia artit, lojës, terapi që ndikojnë shumë pozitivisht tek fëmijët dhe sa më herët aq më mirë. Ke plot 10 vite që je pjesë e le të themi e përditshmërisë së këtyre prindërve dhe fëmijëve. Kur ke filluar para një dekadë, u bën një dekadë, kur ke filluar atëherë edhe sot, ka pasur më shumë fëmijë, le të themi raste të cilat kanë qenë të prekur me autizëm, atëherë apo sot? Numri fatkeqësisht i fëmijëve me autizëm është dita ditës duke u rritur. Tani, ndalim edhe tek diçka. Numri fatkeqësisht rritet. Është kjo si pasojë që prindrit janë duke u ndërgjegjësuar edhe nuk kanë frikë që ta shfaqin? Është edhe kjo ndoshta një faktor që prindrit nuk kanë frikë sepse
ndoshta dikur kemi dëgjuar dhe atë që i lëm vetëm në shtëpi. Po, kjo mund të jetë një arsi dhe një fakt shumë i rëndësishëm, sepse prindërit kanë filluar të ndërgjegjësohen, të dinë, të kenë informata të shumta, edhe shumë mirë që reagojnë me një herën edhe marrin trajnim të me një hershëm, sepse vetëm është në dobi të prindërit, edhe fëmijës pa tjetër, sepse fëmija sa më herë që fillon trajnimin, aq më shumë do të ketë kur të vi pastaj, sidomos të filloj nga mosha 2 vjeç, 3 vjeç, të filloj sa më herët kur të vi pastaj në shkollë, është vetë e ka rregulluar atë sjelljen, është punuar me sjelljen e fëmijës. Nga ana tjetër, cilat mund të jenë shkaqet të tjera që kemi një rritje të numrit të rasteve? Shkaqet janë të panjohura, por vërtet janë të panjohura, disa thonë, pas të studimeve të ndryshme, disa thonë nga vaksina, disa thonë nga gjenetika, disa thonë, janë të panjohura, por thjesht fakti që është numri duke u rritur, është me të vërtet shumë shqetësus, dhe shpresoj që të kemi një zgjidhje, një diçka të bëhet përfundimisht për fëmijët me autizëm dhe të kemi një ndihmë nga ne. Është vështirë që ti mbash të përqendruar në orë, në klasë, që të kenë atë vëmendjen. Cilat janë vështirësitë ndoshta që janë më të mëdha gjatë punës me ta, edhe për mësuesit, edhe për asistentët? Vështirësi mund të hasin vetëm në fillim, dhe në bazë të ambientimit, se si ambientohen ata në klasë, si sillen, por është shumë e rëndësishme se tani kanë, si të themi, socializim nga të gjithë. Mësuesit janë tepër të mira, mësuesit i presin me një dashuri shumë të madhe, asistentet dhe gjithashtu nxënësit, fëmijët e klasës, unë kur i shikoj me aq dashuri dhe me pranimin e tyre, e kanë atë edukatën familjare që e kanë të njohur më herët, dhe kur i presin me një dashuri të madhe, është shumë mirë, sepse pranohen shumë më lehtë. Edhe ata, edhe për ta është shumë më thjeshtë që të ndjejnë, patjetër që ndjejnë. Unë e thash edhe më herët, ata shprehin dashurinë me sy. Dhe janë të dashur, gjithmonë është thënë kjo, dhe gjithmonë është parë kjo. Lirdon me kutinë e parë, le të themi, çfarë kujton? Ato emocionet e para kur ti e dhurove kutinë e parë të këtyre mjeteve tua të punës. Kujtoj mesazhin e nënës që më ka shkruar dhe më ka falëndëruar pa mask dhe më ka dërguar foton e fëmijës me buzëqeshjen e tij, më ka gëzuar zemrën. Dhe jo vetëm një foto, por kanë vazhduar vazhdimisht. Janë emocione. Janë emocione. Sinqerisht janë emocione. Janë shtuar këto kutijat. Janë kërkesat. Janë shtuar, nuk është vetëm një dy, janë shtuar, ne i shohim. Edhe, le të themi, e shohim ato që fëmijët i mirëpresin. I mirëpresin, janë shumë të gëzuar dhe janë diçka e veçantë për ta. Se me të vërtet, më herët, unë kam filluar të punoj me këto materiale didaktike, më herët nuk kam patur ku t'i gjej, sepse thjesht i kam porositur në Beograd, atë i ka patur, por jo këtu. Edhe nuk kanë qenë në këtë formë, kanë qenë thjesht në formë të kartave. Dhe sepse unë kam dashur t'i përdori në punën time me fëmijët. Dhe kur i kam sjellur në këtu gëzimi i fëmijëve dhe lumturia kur kam pa diçka të jo të veçantë, domethënë jo të zakonshme, janë gëzuar shumë. Megjithatë, përveç ulqinit, jam shumë e lumtur që materialet didaktike që unë i punoj dhe që është një punë dore, kalojnë për tej. Jo vetëm në Malë të Zi, por edhe në jashtë Malë të Zi, në Serbibe, në Bosne, dhe vitë gjitha deri edhe në Amerikë dhe në vende jashtë shtetit. Përgëzoj, sinqerisht përgëzoj, sepse është mirë që në ekran të përcjellim mesazhe të tilla, që ashtu siç edhe ti vetë the, kur do diçka, me punë arrihet, por kur do diçka që e cila prek shoqërinë edhe posaçërisht fëmijët, atëherë ka vlerësimin edhe më të madh. Shohim që ka numra. Ke filluar të punosh me numrat, me shkronjat, por mendon që ndoshta në të ardhmen të bësh edhe diçka më të madhe, le të themi edhe tekste më të gjata? Shpresoj që po. Ja lëm kohën. Kam shumë mendime pozitive për një të ardhme, por gjithsesi ja lëm kohës. Por mendimet janë pozitive dhe si që se ka më herët, nëse dikush ka dëshirë diçka të bëjë, ose qëfar do që të hapi diçka personale të ti, në kuqovë, ku do që punon, është shumë mirë të ketë vetë besim edhe dashuri për atë që punon.
Lirido, nëse flasim nga ana psikologjike, sa herë duhet kur jemi me këta fëmijë, qoftë prindër, qoftë mësues. Sa herë duhet le të themi të tregojmë atë kujdesin edhe për kontrollat, jo vetëm nga ana le të themi okay, ne punojmë me ta, ne le të themi luajmë, kemi librat, por nga ana tjetër kontrollet edhe gjërat që duhet të kemi gjithmonë për të parë sado pak një zhvillim edhe një diferencë të vogël, duhet të jenë të shpeshta. Duhet të jenë të shpeshta. Prindi duhet vazhdimisht të shikoj përmirësimin dhe arritjet e fëmijës. Sado që të shikoj që fëmija ka arritur, është një sukses shumë i madh për ta, edhe është shumë i ti shpërblej. Ti shpërblej tja, edhe prindi tja ngriz vetbesimin fëmijës. Sepse kur fëmija ka vetbesim në vete, atëherën ka edhe arritje dhe sukses edhe në punë të tjera që i bënë. Qoftë në atë punë të rutinës ditore, qoftë punë në detyrat të shkollore, qoftë në çdo gjë që fëmija bën. Për gjatë këtyre 10 viteve, cila ka qenë thimi eksperienca më e vështirë, por edhe eksperienca e cila në mënyrën pozitive të ka habitur për rezultatet që janë arritur. Eksperienca më të vështirë nuk ka patur, sepse çdo gjë që e kam punuar duke menduar që të bëjmë një zgjidhje pozitive në fund. E vetëm një gjë që është pozitive është që kur kam punuar me fëmijët dhe veçanërisht me fëmijët me autizëm, thjesht ajo pjesa kur vetëm hynë në derë, ose kur unë shkojnë në klasë këta që punojnë me ta, vetë ajo thjesht ajo dashuria dhe mirëkuptimi dhe sjellja aty në pozitive, ata të japin vullnet për punë dhe më shumë të ashtojnë atë dashurin dhe pranimin maksimal që mund t'i ofrojmë në fëmijës. Do shta kur je prind, qoftë një fëmije me autizm, qoftë një fëmije pa autizm, je më i ndjeshëm të fëmija. Edhe ato refuzimet e fëmijëve si kur i pranojmë, nuk dua të ha, nuk dua të mësoj tani për momentin, anë si kur në regull. Êshtë drejt kjo mënyrë, le temi, e trajtimit të fëmis, duhet të këmëngullim më shumë. Unë mendoj që duhet të kemi dhe pa tjetër që duhet prindit të ketë autoritet, të ketë autoritet ndaj prind, ndaj fëmijëve, jo të lejojmë fëmijë deri në një pikë të bëjnë diçka që bazë edhe është pak, nuk është, dhe më thonë, të lejojmë fëmijët deri në një pikë të bëjnë diçka, por jo duhet të kemi autoritet. Duhet të ndalojmë të bëjmë disa gjëra që janë të papranueshme. Si për shembull është pjesa e telefonit. Ta marrim sepse fillon edhe me pjesën e telefonit. Nëse prindi i thotë fëmijës ta heq ose që mos ta shikoj, duhet ta heq që të ketë prindi autoritet në atë pikë që thotë dhe jo të thotë dhe pastaj ta lejoj fëmijën të vazhdoj të jetë të luaj me telefon dhe fjala prindit mos të ketë peshë. Dhe më thonë, prindi, fjala prindit do të ketë peshë dhe autoriteti shumë i rëndësishëm për zhvillimin e fëmijës dhe për çdo gjë që... Për vjedhën e ti dhe për jetën më pas. Kemi edhe mjetet të tjera. Mund të marrim diçka më shumë? Pa tjetër. Me çfarë zhvillohet puna dhe më shumë? Atë ne shohim që tryezën e kemi plot me punime. Sepse duhet të jetë sa më interesante, apo jo Lirdon? Duhet të jetë sa më interesante që mos të jenë të mërzitshme, mos të jenë të mërzitshme për fat tjetër. Tani kjo libër, të themi, që e keni marrë ju në dorë, është për bebushat. Për më të vegjël. Kam menduar edhe për më të vegjël. Po, kam menduar edhe me të vegjël. Kjo është një si logo knjiga. Në fakt këtë e kam punuar për një nga Podgorica, një grua për fëmijën e saj. Dhe këtu është për shumë është e rëndësishme kjo për pjesën e të folurit, zakonisht për fëmijët të pjesët e trupit, të cek, ku është, ti tregohet me gisht, ti kërkohet fëmijës me gisht, ku është bebi, ku është... Tani, kjo libër që është i punuar për dikë mund të jetë një kopje edhe për më shumë fëmi,
e njëjtë, një libër i njëjtë, le të themi? Po, po. Është një kopje që mund nëse dikujt i ka pëlqyer, mund të bëjë një porosi. Patjetër, patjetër që po. Kjo është libër vetëm për pjesën e të folit, për zhvillimin e pjesës të folit, të kalojmë tek pjesët e trupit, tek nevojat e fëmijës dhe kështu, tek rutina ditore, kafshët. Dhe me thanë, fëmijës i kërkohet me gisht të tregoj ku është cila kafsh dhe gjithashtu të interpretoj atë se si e bën kafsh, për shembull si bën macja, tingullin, si bën lopa, si bën gomari, gjeli, etj. Dhe kjo, normal që ndihmon në zhvillimin e të folurit. Marrin kohë punimet të tilla, Lirdon? Marrin kohë për të realizuar, për të përfunduar, edhe për të menduar ndoshta një herë se çfarë të përmbaj. Koha me madhe më shkon në pjesën kur i dizajnoj, sepse këto të gjitha janë të dizajnuar nga unë, i dizajnoj më parë në pranë kompjuterit, i shikoj çfarë duhet të vendos, çfarë duhet të heq, të bëj diçka sa më interesante, mendoj vazhdimisht çfarë është e dobishme për fëmijët dhe në fund del diçka që me të vërtetë mendoj që janë vlen. Si për shembull kjo alfabeti i gjuhës shqipe që ja kam punuar, kjo është janë gjitha shkronjat. I kam dizajnuar kështu të jenë të gjitha shkronjat në lidhje dhe gjithashtu e kanë edhe këtë pjesën e stirolapsit që mund fëmija të shkruaj dhe gjithashtu edhe të fshihej. Dhe kështu ai mund të... Shumë praktike, shumë të vlefshme. Praktike, edhe... mund të aprovoni. Okay. Mund të aprovoni dhe ju. Për shembull fëmija i shkruan kemi shkronjat. Kemi një A. Po, kemi një A. Shkruan një A. Shkruan shkronjat dhe i fshin. Dhe kështu zhvillon pjesën e motorikës fine, koordinimin dhe të gjitha. Dhe prandaj i kam punuar kështu që të jenë sa më të vlefshme dhe sa më praktike dhe të përdoren disa herë. Pse jo mos të përdoren edhe nga pa. Motra, vllaj apo të përcillen në gjenerata. Po. Ashtu pa. edhe kështu shkronjat në gjuhën maleze. Po. Përgëzoj shumë dhe uroj shumë që të zgjerohet sa më shumë megjithasi ide. Edhe të vlej sa më shumë për të gjithë ata që na ndjekin sot, ndoshta shumica e din, por dikush që nuk e ka ditur, fatmirësisht e ka një derë se ku të marrin mjete të cilat janë shumë funksionale dhe shumë të vlefshme për fëmijët e tyre. Çfarë do të ishte le të themi një gjë që vetë si Liridon, si psikologe do doje që të bëhej më shumë për këta fëmijë edhe nga gjithë në shoqërinë në përgjithësi. Një nga pikat kryesore që unë do doja me gjithë zemër të bëhen për këto fëmijë siç janë ato fëmijët me aftësi të kufizuar, si edhe fëmijët që nuk janë me aftësi të kufizuar, do doja shumë me gjithë zemër të kemi kushte shumë më shumë për këta fëmijë tonë. Në Ulqin, si që shohim, nuk kemi shumë kushte. Unë kam fëmijë vetë, kam 2 fëmijë dhe do doja shumë të kemi një park lodrave që mund të fëmija të lozin dhe gjithashtu, pse jo, edhe kushte për fëmijët me aftësi të kufizuar, të kenë një pisë ku mund të ecin, të kenë më shumë kushte. Në fakt keqësisht nuk i kemi këto kushte momentalisht, por shpeshoj se në të ardhme patjetër që do t'i bëjnë. Unë duhet të mbyll me këtë mesazh, me këtë thirrje që duke e shpresuar shumë që në të ardhmen të realizohen edhe të bëhen. Vërtet kemi nevoj ne të mëdhenj të argëtohemi, e jo me fëmijët. Pa tjetër që po. Lirdon, ishte shumë knajsi që ishim së bashku në këtë biset, të thjesht, sepse kur flasim në mënyrë të thjesht, besoj që edhe të gjithë ata që në ndjekin na kuptojnë më shumë. Urej shumë suksese në punën tënde, në kutin tënde të menqur, të përgëzoj edhe të sjellim sa më shumë gjëra të bukura dhe të vlefshme. Faleminderit juve që keni ndarë në kohën të vini këtu në shkollën tonë Marshall Tito dhe jemi të gëzuar që keni qenë sot këtu pranesh. Knejsi, tani një sirolaps po e marë, një punim do të marë, sepse dua që të mbesi një kujtim pa e gjitha kjo, me shpresën që në 2 prillin e vitit të ardhshëm të kemi e kushte edhe më të mira, edhe ato që ne le porosi së fundi. Shpresoj që ato që na ndjekin, sidomos ato që kanë fuqin që të bëjnë diçka më shumë, le ta bëjnë. Fëmijët janë pasuri, sidomos fëmijët të cilët kanë nevojë për mbështetjen tonë edhe ato që janë të prekur nga autizmi, të ndihmojmë edhe të bëjnë gjërat bukura së bashku. Dihet, gjithmonë thuhet, fëmijët me autizëm kanë shumë dashuri, falin shumë dashuri. Nuk janë ndryshe në aspektin negativ, por janë shumë të veçantë në aspektin pozitiv. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Nga Fokus ju them mirupafshim.